Kush ke o gjel? Djali i mixhës. Po, qa tha? Çka ka me thonë, i shku në deti? Shmo në deti për Bajram? E qysh de? O më nuk mi ikë mësafirve, po pa dehova. Ata tonë ishin bënu me ikë njoni tjetrit për Bajram, ishin taku tonë në të vend deti. Tha marrova gjel, plosh të bu Bajram, so po mëj. Po ma mirë shko me nej në shpi, thuj. Po ma mirë de? Ejni me, edhe na boll marre, nuk um lemoj me qitë baklov, as torte, me bo me na orë që tash dikush, Që ato shishe që i ke qitë korridor ka gjysë litre naft, qa po të vynë? Po qëre, së të njëri ma nirë, bëm mi u jep naft, se bakllove s'u ka. Edhe ashtu kështu kur po vine e ke po, për neve mos qëtë se s'munëm jep, po më në bakllova anë këne. Kështu ma mirë, vlo, ja u jep ka i gjysë litre naft, ma nirë, e ke po zo nafta. Jo mirë, këti. E doja një me qa u kthy, a kisha rruna i qka? Jo, jo, po, po, ho, ja kom jep gjysë litre naft. U kthy tha një tha benzin e kam. Thash, hajtë se vjen tjetrin Bajram, thash e ti jepit gjysë litre benzin. Thash mos e bët modës as pare s'kam.